Vijojnë problemet me numërimin e votave të diasporës në Parkun Olimpik, atje ku duket se procesi është bllokuar për shkak të votave që kanë mbërritur nga Greqia. Partia Demokratike dhe aleatët e saj të koalicionit Alianca Shqipëria Madhështore kanë ngritur pretendime lidhur me rregullsinë e votave që kanë mbërritur nga Greqia. Ajo që po aplikohet nga numëruesit është që votat ku kanë kontestime të lihen më njanë, pra të mos numërohen, gjë që është konsideruar e papranueshme nga ana e socialistëve. PD ka kërkuar që votat e mbërritura nga Greqia të mbahen në një kuti të posaçme, duke mos u llogaritur në rezultatet e votave të numëruara nga diaspora. E gjithë kjo situatë ka krijuar tensione ku debatet forta ka pasur mes zyrtares së KQZ-s Jona Josifi dhe Tauland Ballës, drejtuesit politik të PS-s për diasporën. Balla e ka paralajmëruar Josifin se po kryen shkelje ligjore, po shpërdoron detyrën dhe do të përballet me ligjin. Po kryen shpërdorim detyre, po shkel ligjin, ju drejtua Balla zyrtares KQZ-s, e cila për të zhbllokuar procesin e numërimit duket se ka udhëzuar numëruesit që votat e kontestuara të lihen më njanë. Ti s'ke të drejtë të shkelësh ligjin, ti po shkel ligjin. Ajo që je duke bërë ti është përtej kompetencave. Un kam 30 vite që merrem me këtë punë, kërkoj një provë, kush është prova, shko shqyrto provën që të thon ata. Kan humbur duan alibin, je në shpërdorim detyre. S'ka vendim o zonjë, kjo është e rëndë, reagon Ashpër Balla. Në anën tjetër, përfaqësuesi i PD-s që po monitoron procesin, shprehet se i kemi bërë thirrje KQZ-s që për votën e Greqisë të marrin masa dhe ta veçojnë pasi procesi është shoqëruar me anomali. S'ka asnjë bazë ligjore që të kontestosh një zarf, po do po merr më qafë numëruesit e vet. Dënimi është 3 deri 6 muaj burg për pengim procesi. Nuk mund të kontestosh një zarf, mund të kontestosh një fletë votimi. A keni dëgjuar ndonjë provë? Paralajmëron Balla sërish. Në anën tjetër, Josefina Topalli, drejtuese politike e PD-s për diasporën, shfaqi dyshime se strukturat PS-s mund të kenë luajtur rolin e nën kontraktorit për shpërndarjen e zarfeve me fletët e votimit.